Përshëndetje të nderuar televizionistë, jemi në emisionin e dytë Horizont për këtë javë dhe sigurisht do të flasim për procesin e digitalizimit. Çfarë po ndodh me këtë proces? Është autoriteti i medias audiovizive në Shqipëri që po interesohet të informojë të gjithë publikun duke shpërndarë në media spotet të ndryshme në lidhje me digitalizimin, po kështu edhe me bisedja informative në studio televizive, por edhe në zyrat e saj, ndaj ne ndodhemi pikërisht këtu pranë institucionin e AMAS për të folur me zotin Nexhmi Mezani, i cili është përgjegjës teknik i këtij sektori, pra dhe ekspert në AMA në lidhje me procesin e digitalizimit, i cili do të na flasë në lidhje me çfarë ka ndodhur deri tani dhe ku do të shkojë procesi i digitalizimit, sigurisht duke na shpjeguar dhe impaktin që ai do të ketë tek ata që do ta presin këtë projekt, por edhe tek ata që do të jenë pjesë e këtij sistemi. Ama me gjithë këta faktor është sipërmarrëse le të themi këtij procesi, ndërkohë roli specifik i saj në këtë proces cili është. Po, autoriteti i media audiovizive është një autoritet regulator, që jo vetëm mbron interesat e publikut, por edhe të subjekteve lokal ose rajonal. Është e detyruar të ndjekë, sipas ligjit 97/2013, të gjithë procesin, gjithë detajet e këtij procesi, duke që nga projektimi i rrjeteve, sipas frekuencave të miratuara në Gjenev, por njëkohësisht implementimi, testimi i rrjeteve janë brenda standardeve të përcaktuara nga AMA, miratuara në Këshilli AMA-s, dhe ruajtja e kontentit brendave parametrave të cilët po këto janë përcaktuara nga AMA. Pra, AMA jo vetëm që e projekton, e teston, dhe e projekton, e miraton dhe teston, por njëkohësisht edhe kontrollon vazhdimisht të gjithë procesin dhe të gjithë subjektet që dalin të lloj transmetimi. Pra, AMA ka një rol shumë të rëndësishëm në këtë proces, sepse është autoriteti i cili administron këto frekuenca, të cilat janë frekuencat audiovizive dhe njëkohësisht dhe kontentin ose përmbajtjen në të cilën transmetohen këto frekuenca. Pra, gjithmonë në zbatim të ligjit 97/2013 dhe akteve në ligjore të miratuara nga AMA, AMA është detyruar që të kontrolloj çdo detaj të këtij procesi. Ndërkohë, si e kanë shikoni ju fazën, periudhën kur mund të përfundojë? Po, siç e thashë pak më parë, ne presim mbylljen e implementimit të rrjetit numerik të radiozion publik shqiptar dhe ashtu siç kur se parashikon dhe strategjia, të jemi të mundësi të gjithë operatorëve lokal ose rajonal që të mbështeten tek operatori publik shqiptar. Në të ardhmen, secili subjekt lokal ose rajonal ka të drejtë të ndryshoj rrjetin në cilin do të mbështetet, nuk do të mbështetet më tek radiozion publik shqiptar, mund është në zgjedhjen e tij që të mbështetet në një rrjet tjetër, edhe privat, kombëtar. Këtë marrëdhënie, edhe për këtë marrëdhënie, AMA është, sidomos të periudhën e fundit, është impenjuar jashtë mase, sepse që të eliminojnë të gjitha konfliktet e mundshme që mund të ekzistojnë midis një subjekti që administron në rrjetin dhe operatorëve të cilët mbështeten, është marrë shumë me përcaktimin e të dhënave dhe detyrimin dhe drejtat të cilat kanë këto dy palme njëra tjetrën. Do të thotë që një subjekt lokal ose rajonal do të lidhë një kontrat një herë me rrjetin, pasi të jetë licencuar nga AMA mbi kontentin cilin do të transmetojë ky rrjet. Në sa qenë që do të shtrihet gjithë procesi digitalizimit, ku do të nisë implementimi fillimisht dhe a janë zhvilluar takime me këta operator lokal dhe rajonal për të informuar se si do të kryhet gjithë kjo dhe kush është të pritshmëri që ata kanë? Po, ashtu sikur se thashtë dhe më parë, në fillim, Radiozion Publik Shqiptar do të dalin transmetimi digitale në qarkun e Tiranës, ose në qarkun Tiranë-Durrës, po me qenë se teknikisht një vetësi një zonë, allotmenti i Tiranës, dhe do të japi mundësi të gjithë atyre subjekteve lokal që janë të licencuar për qarkun e Tiranës të mbështeten me një herë ke rrjetit i numerik. Pengesa që ishte përsa i përket Kosovës është superuar tashmë dhe gjithmonë në mirëkuptim dhe në favor jo vetëm të subjekteve lokal dhe rajonal, por edhe me miratimin dhe mirëkuptimin e Radiozionit Publik Shqiptar. Më pas, siç e thashë më parë, do të ketë një shtrirje të ulësisë perëndimore aty ku densiteti i popullsisë është më i lartë se sa pjesa veri lindore dhe ik lindore e Republikës së Shqipërisë. Kështu që ne presim me padurim që të mbyllet kjo fazë, e cila në fakt vjen nga RTSH-ja. Dhe
që të fillojnë procesi i kalimit të subjekteve lokal ose rajonal në rjetin e radiovizion publik shqiptar. Ana ka dhënë në dispozicion të publikut një numër call center, falas, ku komunikohet në lidhje me çdo lloj interesimi që mund të ketë publiku, qytetarët. Interesimi më i shpesht për cilin qytetarët pyesin, cili ka qenë edhe si janë shpjeguar gjithë këto faza deri në përfundimin e këtij procesi. Patjetër. Përfitoj edhe nga rasti të citoj edhe numrin, është 04 410 44 55, është numri call center i cili është i hapur 24 orë për çdo qytetar të Republikës Shqipërisë që kërkon një informacion mbi procesin e digitalizimit. Pyetjet janë të formatit njohës më shumë, sepse qytetarët duan të dinë që çfarë humbasin përpara se të asaj që çfarë fitojnë. Dhe sigurisht që pasi janë informuar, kanë arritur të kuptojnë që procesi i digitalizimit është në favor kryesisht të tyre, sepse marrin një informacion shumë më të zgjeruar për sa i përket të gjitha të rejave që ndodhin. Dhe jo vetëm tematikave të edukimit edhe të informimit. Nuk mund të them me saktësi, sepse do nuk ka filluar akoma procesi, sepse kur të filloj procesi realisht që do të kalojnë këto, atëherë do të kemi një numër shumë të madh pyetjesh dhe problematika është, dhe duke parë problematika do të jenë edhe zgjidhjet dhe besoj dhe informacioni do të jetë më përsa i përket atyre tematikave. Por ajo që mund të siguroj është që qytetari ose çdo njeri i Republikës Shqipërisë nuk do të ngelet asnjë moment pa informacion, sepse edhe këtë e ka parashikuar strategjia që do të ketë një periudhë simulkasit të transmitimit njëkohshme dhe do të kemi dhe informime me median për sa i përket momentit që kalon. Por gjithashtu edhe subjektet që janë të interesuar dhe që kalojnë tek transmitimi i rrjetit numerik do të informojnë vetë për sa i përket, sepse audiencën e kanë edhe personale, kështu që e kanë dhe audiencën në raport me median për cilën do të pikalini, kështu që edhe ata vetë do të kenë të të interesuar që audiencën e tyre ta njoftojnë përsa e përket të kalimi. Nuk besoj se do të ketë ndonjë penges, për arsye se gjithçka është gati. Në të paktën nga autoriteti medjave është gjithçka gati dhe besoj që jemi okay. Tani përsa afatet kohore, afatet ky është procesi për të thënë të vërtetën varet momentalisht nga radiovizioni publik shqiptar. Dhe thënë, sa shpejt do të implementoj dhe cili do të jetë suksesi ti, sepse strategjia të tjilë e ka parashikuar. Dua të nënvizoj faktin që radiovizion publik shqiptar du të dali sa më shpejt transmitim për arsye se kanalet që okupojnë subjektet lokal ose rajonal nuk i përkasin më Shqipëris. Dhe thënë, nuk i përkasin më Republikës Shqipëris, për i përkasin shteteve fqinja. Kështu që i detyrojmë shtetet fqinjë që të mos nxjerrin shërbimet e tyre në kryesisht për shembull në industrinë e telekomunikacionit, mos nxjerrin në shërbim të gjitha ato opsione që kanë parashikuar dhe që ja lejon ky lloj kalimi që është digital dividend njëshi. Pra, sa më shpejt të dalë radiovizion publik shqiptar në transmetime digitale, aq më shpejt do të kemi mundësinë e kalimit të subjekteve lokal dhe rajonal të mbështeten te ky dhe njëkohësisht do të lirohen të gjitha kanalet që prisë vërtetës nuk sipas planit të miratuar në Gjenevë nuk i takojnë Shqipërisë. Pra, jemi në një proces, në një moment të procesit që është determinant duke pas parasysh edhe kohën për të cilën ky proces kishte përcaktuar si fund, fjalë që kishte 7 qershorin 2015. Kështu që e nënvizoj faktin që sa më shpejt të dalin transmetim digital në radiozën publik shqiptar, aq më shpejt do të marrë rrugë, do të marrë rrugë procesi digitalizimit në Republikën e Shqipërisë. Shërbimi digitalizimi do të vijë vetëm nëpërmjet televizorit apo do të ketë edhe mjete të tjera teknologjike ku mund të përdoret? Tani autoriteti medjave merret kryesisht me administrimin e frekuencave audiovizive, por njëkohësisht dhe me çdo përmbajtje kontent audiovizive, audiovizive. Kështu që për sa i përket përmbajtjes audiovizive, sot me teknologjitë e reja neve i shohim këto, jo vetëm i shohim në e shikojmë internet, mund të shohim edhe në një celular, mund të shohim kudo. Domethënë,
Përsa i përket kësaj gjëje, digitalizimi ka vetëm një të mirë shumë të madhe, sepse duke ndryshuar nuk ka më format analog, nuk transmetohet më dikush në format analog, do transmetohet digjital, do ta ketë më të lehtë që të implementohet në industritë e tjera kontenti ose përmbajtje audiovizive. Pra, nuk bëhet fjalë më për transmetimin tash toksore digjitale, por përplasim edhe për industri tjera siç është televizor, është kompjuteri, është telefoni, edhe të tjerë. Kështu që ky proces i vjen në ndihmë edhe industrive të tjera që nëse do të eci në hapa më të shpejtë. Por pavarësisht kësaj, industritë e tjera kanë vazhduar që të japin, domethënë, këtë lloj transmetimesh për mbajtjen e audiovizive, domethënë, numër shumë të madh. Sigurisht që kemi cilësi shumë të madhe, kemi benefit, kemi një marrëdhënie interaktive me çdo qytetari me televizorin, kemi opsione të shumë llojshme që i shtohen me këtë lloj transmetimi. Kështu që të dikush shef sportin, dikush shef informacionin mbi sport, dikush shef informacionin mbi të rejat në botë, zgjedh ajo që është më e rëndësishme që mund të zgjedhë në menu orarin që të shofi një tematik të caktuar, pra është tepër e rëndësishme, i jepet, i ofrohet qytetarit, domethënë një shërbim shumë herë më cilësor. Kështu që jo vetëm shfrytëzimi maksimal i spektrit, që rritet numri programeve, por njëkohësisht i shtohet qytetarit edhe mundësi të tjera ekstra që ai të ketë një buqet dhe ta kontrollojë sipas kërkesave të tij. Domethënë që njihet si kjo konsiderohet, domethënë, si një vlerë shtuare e këtij procesi që është shumë e rëndësishme. Duke qenë të njëjtë rjet, aq më shumë të specializuar tashmë, siç është rjeti digjital, shumë televizione do të jenë të gjithë bashkë pjesë e kësaj pakete. Ndërkohë, mendoni se do të rritet konkurueshmëria ndërmjet tyre, domethënë nga aspekti programor, i buxhetave programore që ato do të ofrojnë, ndërkohë që në këndvështrimin tuaj, a do të ketë më pas interesim nga subjektet të tjera të cilat mund të dëshirojnë të jenë operator, pse jo lokal apo rajonat një qarku dhe a mund të aplikojnë ato për të qenë pjesë e kësaj pakete? Përsa i përket pjesës e parë të pyetjes, dua të cilësoj diçka që mbi aktivitetin financiar ose mbi fitimin financiar të një subjekti lokal ose rajonal, procesi i digitalizimit nuk i sjell asnjë impakt negativ, do me thënë që financiar, gjithmonë them. Sepse, si që qërova dhe më lartë, detyrimi financiar që një subjekt lokal ose rajonal pak shpenzonte për të transmetuar në formë analoge, nuk do të shpenzoj më për atë formë, po do të shpenzoj për formë numerike. Pra, impakti financiar, le të themi që është pothuajse pa përfitshëm. Duke pas parasysh që për disa qarqe mund të jetë edhe më pak, nga sa kanë shpenzuar më përpara. Kështu që për sa i përket konkurrencës, konkurrenca besoi që do të varet tërësisht nga përmbajtja e kontentit, përmbajtja e programacionit, të cilin ai është audienca më së ndaj ajo që e vendos, është kompetitiv në treg apo jo ky lloj subjekti. Pra, është absolutisht është shumë më e mirë në fjalë. Kështu që nuk është kjo pjesë ajo që e detyron ose jo një subjekt të mos ketë fitim financiar. Domethënë kjo është qartësisht, domethënë nëse ka raste që i vishet kjo pjesë, por që realisht nuk është kjo sepse është përmbajtja ose kontenti ajo që do të jetë më atraktiv, do ta përzgjedh audienca ose do të jetë më atraktiv apo jo në treg një subjekt lokal ose rajonal. Kështu që është qartësisht e përcaktuar edhe në strategji që impakti financiar nuk do të jetë i dëmshëm për sa i përket subjekteve lokale dhe rajonale. Dhe një impakt tek pjesa tjetër, nëse ka mundësi që operator të vetë. Kjo është shumë e drejtë. Realisht do të bëja një sqarim sepse plani tashmë është përcaktuar i frekuencori i Republikës së Shqipërisë dhe është miratuar dhe në Gjenevë dhe shpërndarja e frekuencave për qarqe nuk është e njëjtë detyrimisht, domethënë se këto janë çështje teknike, por që mund të sqaroj diçka, për arsye se shpërndarja nuk ka qenë e njëjtë e frekuencave, për arsye se relievi i qarqeve nuk është i njëjtë. Pra, qarqet që kanë një relief më të thyer detyrimisht kanë një mbulim më të vështirë me sinjal. Kështu që byroja ose Gjeneva ka marrë në konsiderat relievin që ka përcaktuar numrin e frekuencave ose numrin e kanaleve të themi që do të shfrytëzojë një qark. Jo të gjithë qarqet, për shembull për qarqet që i përkasin rutësirës perëndimore kanë pasur një numër më të vogël frekuencash.
Tani, sigurisht që një subjekt lokal ose rajonal që do të aplikoj për një rjet të tin, do të marrë në konsiderat një ka apo jo frekuencë disponibël ose të kyqarme, që të mund të aplikoj. Masë ndaj në që fse ka, është krejtësisht normale dhe me thënë që një subjekt këtë mundësin të konkuroj për të kërinë ndërtuar një rjetë të ti lokal, për qarkun cilin a i ka mbuluar dikur me sinjale analog. Shku që e lejon e ka parashikuar ligji të gjë dhe regulore që është në përfundime siber. Shku që nuk ka asë një penges përsa i përket edhe ndo një kërkeset, ndo një subjekti që kërkon të ndërtuar një rjetë të ti lokal. Por trendi, duhet të them këtë gjë, fjalë që trendi në Europë dhe në botë është që mbështetjen në përrjetet kombëtare. Për arsye sepse të jep mundësi që të kërkosh përsëri nesër të mbulosh një zonë më të madhe me sinjalet, kesh një audiencë më të madhe. Kështu që mendoj që përsa i përket edhe raporteve financiare me ndërtimin e rjetë ose mbështetjen, besoj që gjithë trendi shkon tek mbështetje e rjetëve kombëtare. Nërko, impakti më të madhë për procesat dhe këtë tek publiku, kene një mesaj se si duhet anjë presa i këtë dojë procesi dhe të mirat në i renditën? Po, të mirat në i thamë, tani, unë mendoj që publiku e ka bërë zgjedhjen e ti për para se neve të marim hapat tanë, do me thënë qoftë ligjor, por edhe teknik, sepse jo vetëm publiku shqiptar, por publiku në të gjithë botën dhe kryesisht në Evropë ka është kaluar në, e ka përë përzgjedhjen e ti mbi transmetimin digitale, kështu që i ka përvecuar të gjithat mirat që i ka ofruar ky lloj transmetimi, kështu që besoj dhe publiku shqiptar nuk është ndryshe nga të gjithë qytetarët e Evropës edhe të botës. Dhe kur ta, edhe besoj se dhe ka shijuar, sepse ka pasur ka pasur transmetime digitale në Republikën Shqipëri si pasojë mungesës më para të mungesës mbi proceset caktuara të ligjit të vjetër 84-10 dhe e ka testuar në një farë mënyre dhe që është ka benefite shumë të mira, shumë të mëdhaja, kështu që është pranuar dhe nuk është se ka pasur ndo një impact negativ të le themi. Mirë, faleminderit zotin e që mjë përgjithë që ka pranë, ishte knajsi. Faleminderit juve. Të ndëruar të leshikues, ishim e zotin e Xhmi Mezani, përgjegjës i sektorit teknik në AMA, ekspert i procesit të digitalizimit, i cili na dha një panoramë të përgjithshme në lidhje me këtë proces. Faleminderit që na ndoqët, më lutë takofshim në emisionet e tjera.